Legja jonë Djellza. Djellza, mirë se vjen. Nga pushim, kështu e shpes, plot energji. Si gjithmonë. Pashme se që ke kalu mirë. Kam kalu aqë mirë, temperaturat më kanë bajt shumë mirë, kështu që po shiet rezultate. Super, të më puna, ti me të njofë shumë pak. Me të njofë shumë pak. Të e ditë si janë temperaturat. Atëherë, po vazhdojmë në parashikimin e motit se kam të reja. Hajde. Dita e sotme në vendin tonë do tjetë kryesisht me mot të kthjellët dhe me rreze dielli. Temperaturën minimale do e mbaj Gjakova me 14 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do tjetë në Prishtinë me 29 gradë Celsius. Edhe dita nesërme në Kosovë pritet jetë kryesisht me rreze të diellit, por gjatë pasdites pritet të ketë dhe vranësira të herpasershme. Temperaturën minimale do e mbaj Peja me 15 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do t'jetë në Gjilan me 29 gradë Celsius. E tani do të vazhdojmë pak në Shqipëri, ku do të kemi mot kryesisht me temperatura të larta dhe me diell. Temperaturën minimale do e mbaj Korça me 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të jetë në Berat me 34 gradë Celsius. Edhe dita nesërme në Shqipëri do të jetë kryesisht me kushte të njëjta atmosferike, ku temperaturën minimale do e mbaj përsëri Korça me 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të jetë përsëri në Berat me 34 gradë Celsius. E tani të vazhdojmë pak tek Maqedonia e Veriut, ku do të kemi mot kryesisht me kthjellime, por me rreze të diellit. Temperaturën minimale do e mbaj Struga me 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të jetë si gjithmonë në Shkup me 32 gradë Celsius. E dita nesërme në Maqedoninë e Veriut pritet të jetë kryesisht me vranësira të herpasershme. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Struga me 13 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Shkup me 32 gradë Celsius. E tani të vazhdojmë pak tek Evropa, ku do të kemi mot kryesisht me temperatura të larta dhe me rreze dielli, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit do të jetë kryesisht me vranësira dhe me rreshje të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj Oslo me 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të jetë në Madrid me 39 gradë Celsius. E një motin gjashëm pritë të bizotroj edhe ditën e nesërme në kontinentin e Evropës, ku her pasere do të ketë vranësira dhe reshje të shiut, por pjesa tjetër e kontinentit do tjetë kryesisht me temperaturat të larta. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Oslo me 13 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do tjetë në Madrid me 39 gradë Celsius. Atëherë, pranvera, ka që kisha për parashikimin e motit në Kosovë rajon dhe më gjerë. Fajmë bërë shumë djeza për gjitha informacionet. Një dëshimi për sëri nesër. Pa tjetër. Nesër të shimi sërish me djezën, ndërkohë që ne pas motit tani të kalojmë në të shka tjetër, të kemi një kuriozitet shumë interesant që nga tregon për sekretet e...